Tensionet mes Rusisë dhe Ukrainës janë kthyer në qendër të agjendës globale. Shtimi i trupave rus pranë kufive të dy vendeve ka nxitur frikën se Moska mund të nisë pushtimin e Ukrainës në çdo kohë. Ndërsa Ukraina ka parë lajmëruar se Rusia po përpiqet ta destabilizojë vendin përpara çdo pushtimi të planifikuar ushtarak, fuqit më të mëdha perëndimore vazhdimisht kanë parë lajmëruar Rusin kundër lëvizjeve të mëtejshme agresive ndaj Ukrainës. Lidhur me këto tensione, mes dy vendeve të Ish-Bashkimit Sovjetik dhe Shqipëria ka shprehur qëndrimin e saj. Shqipëria ka shprehur gatishmërinë për të marrë pjesë në çdo mision të mundshëm të udhëhequr nga SBA në Ukrainë. Përmes qëndrimeve të unifikuara me SBA, vendi ynë do të ketë rol aktiv në vendimarrje në Këshillin e Sigurimit për sa i përket tensioneve Rusi-Ukrainë. Kryeministri Edi Rama në një konferencë për mediat për sa i përket kësaj çështje tha se vetëm një zgjidhje për konfliktin të jetë acaruar Rusi-Ukrainë është dialogu dhe se këtë qëndrim të qartë të Shqipërisë do ta theksoj fort në Këshillin e Sigurimit në OKB. Sipas Ramës, ky zhvillim është kurorozimi për pjekjeve që Shqipëria të ketë nivel tjetër në marrëdhëniet ndërkombëtare. Shtetet Bashkuara dhe Shqipëria do të jenë bashkë penmbajtëse. Ky është termi në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara lidhur me çështjen e Ukrainës. Ne faktikisht përkufizojmë edhe më qartë në sytë të gjithëve atë që dëshirojmë të jetë roli ynë, një forcë që kontribuon për të mirë. Krijojmë një vend që qëndron si një vrimë e fundit e kavallit apo një pikë e fundit e bishtit. Teksa e konsideron konfliktin Rusi-Ukrainë të rrezikshëm dhe në rritje, Rama i ka kthyer edhe përgjigje Rusisë lidhur me letrën e dërguar, kur kërkonte përgjigje mbi angazhimin nga këto vende që të respektojë sipas asaj detyrimet që japin marrëveshjet ndërkombëtare. Rama tha se Rusia nuk është vend armik i Shqipërisë, por në lidhje me konfliktin me Ukrainën ndajnë qëndrime të ndryshme. Rusia nuk është një vend armik i Shqipërisë, por ne kemi një ndarje shumë të qartë në këtë pikë. Edhe presidenti Ilir Meta nëpërmjet një postimi në Facebook ka bërë me dije se Shqipëria si vend antar i NATO-s dhe antar jo i përhershëm i Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara është në krah të Ukrainës në mbrojtje të sovranitetit dhe integritetit territorial të saj. Edhe ministri i mbrojtjes Niko Peleshi në të njëjtën linjë ka deklaruar se përshkallëzimi i situatës mes Rusisë dhe Ukrainës do të sjellë pasoja në stabilitetin e Ballkanit Perëndimor, ndërsa shtoi se në të gjitha lëvizjet që organizon NATO, ne jemi dhe do të jemi pjesë e saj.